Demokratike. A duhet të qëndroj një personën Greta? Si edhe një pit? A duhet e batë më të demokratike? A duhet të qëndroj një personën Greta? Zoll eine non-grata person eben da weiterbleiben? Also eigentlich müsste meine Antwort sein, das sind innere Angelegenheiten einer Partei, zu denen ich nichts sage. Në fakt, përgjigja ime do duhet kishte qenë, to janë çështjet brendshme të një partie, rreth cilave nuk do duhet shpresh. Aber ich will trotzdem etwas sagen, weil es hier auch um die politische Zukunft eines engen Partners geht, nämlich Albaniens. Und da kann ich nur sagen, jedes Land mit einer funktionierenden Demokratie braucht eine funktionierende und eine starke Opposition zur Kontrolle der Regierung und damit die Bürger bei Wahlen auch eine echte Alternative haben. Por më duhet gjithsesi të them diçka rreth kësaj, sepse kemi të bëjmë me të ardhmen politike të një partneri të ngushtë, sikundër është Shqipëria për Gjermaninë, çdo vend i cili kërkon të ketë një sistem demokratik funksional, do duhet të ketë gjithashtu edhe një opozitë të fortë, e cila do duhet të shërbente për kontrollin e qeverisë, sepse në fund të fundit zgjedhësit duhet të kenë alternativën e duhur. Also würde ich mir sehr wünschen, dass die Demokratische Partei schnell wieder zu Geschlossenheit findet. Das ist wichtig fürs Land und es ist keine lange Zeit, denn im nächsten Jahr wird schon wieder gewählt. Ndaj do dëshiroja shumë që Partia Demokratike të mund të rigjente në një farë mënyrë veten, sepse kjo do të ishte e rëndësishme për vendin pasi vitin e ardhshëm kemi zgjedhje. Ich würde mir weiter wünschen, dass in transparenten und rechtlich sauberen Verfahren geschieht. Dhe do dëshiroja gjithashtu që gjitha kjo të mund të ndodhte në kuadër procese transparente dhe nga pikpamja juridike të pastra. Und dass die Partei eine zukunftsorientierte Führung findet, die all das leisten kann, was eine Opposition machen muss. Also, dass die Partei sich findet und dass weniger über Personen und mehr über Inhalte gesprochen wird. Welche Partia të mund të gjej një udhëheqje të saj, në cilat jetë orientuar për nga e artmja dhe të mund të arri të bëjë gjithçka që do duhet të bënte një opozitë dhe më së fundmi të flitet rreth përmbajtjeve dhe jo rreth personave. Shumë faleminderit. Die US-Regierung hat natürlich auch weitere Personen, eben als non-grata Personen erklärt, Ajifa Kipi oder andere, Ulin Droci. Was für einen Einfluss hat das eben auf Albanien? Was denken Sie? Das möchte ich nicht kommentieren. Die Bundesrepublik hat dieses Instrument oder nutzt dieses Instrument nicht. Wir nutzen es bei verabredeten Sanktionsregimen, wie jetzt zum Beispiel gegen Russland. Da gibt es auch für die Bundesrepublik so etwas wie, das heißt nicht so, aber non grata, also dass wir Personen die Einreise verwehren. Aber in dieser Form nutzen wir dieses Instrument nicht. Nur so viel dazu zu den amerikanischen Entscheidungen möchte ich hier keinen Kommentar abgeben. Dankeschön. Në fakt, këtë nuk do dëshiroja ta komentoja. Më takon të them vetëm që për Republikën Federale, Republika Federale pra nuk i përdor instrumente të tilla, ne përdorim, po themi, disa regjime të caktuara sanksionesh, të dakorduara paraprakisht, sikurse është në rastin e Rusisë, pra për të deklaruar persona të caktuar si non grata, cilëve u ndalohet hyrja në Gjermani. Në këtë formë nuk e përdorim këtë lloj instrumenti dhe nuk do dëshiroja të komentoja vendimin e qeverisë e departamentit të shtetit. Ausländische Diplomaten sind eben so anvisiert oder ins Visier genommen worden, eben weil sie eben eingreifen in die innenpolitische Fragen. Was ist Ihr Kommentar dazu? Dazu habe ich keinen Kommentar und ich habe mich nie angegriffen gefühlt. Vielen Dank. Und nuk kam Kommentar për këtë personalisht, nuk jam dhier ndonjëherë i tematizuar lidhur me këtë problematikë. Kryeministri Rama ka shprehur se nëse në qenë shkon do të jepë drita jeshile për bashkimin e shigjes. Vetëm një.